Mirë dashur, rikthyem edhe një herë në studio. Është koha që të bashkëbisedoj me të ftuarin tim të radhës këtu në studio. E me mua këtu afër është zotri Ali Prebreza, i cili është stomatolog me profesion, mirë po sot do të flasim rreth shkrimit. Përveç 6 titujve të ti të ri më të fundit, a i ka edhe shumë e shumë librat të tjerë të cilat janë publikuar më herët, po gjithashtu edhe material kogja si shumë për letimi kohët në vazhdim. Do të flasim gjithë shka rreth rrugtimit të zotri Ali. Zotri Ali, mirëse erdhe, është kënaqësi të kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Fillimisht na trego pak për pasionin tonë, po e quaj pasion, me qenë se profesion, me profesion, si që thash ma herët, jeni stomatolog. Absolutisht. Kam fillu të merrem, është bërë klishe që nga shkolla fillore, po është e vërtet se një mësus atëhere... Dikur lind profesionin. Dikur lind. Se jo prej bankave. Ne mësus e imi gjithë Shqipe, në adha një tem ti që jeme e dashëra ime dhe unë e shkrojta dhe ai punimi imi u lavdrun gjithë shkollën dhe ai ishte si cytje me vazhdu me shkrujt pastaj. Dhe ma nuk, ja kam, nuk ju kam shkut, edhe pse krejt krimtaria ime para luftës, kam pas fatin e kesi zeserembe, më është shkatruar, më është djegur, dhe pas lufte krejt krimtaria që ka është tash, jam duke i bërë në libra në mënyrë që të mbetet si trashëgimi imja për gjenerata tjera. Për gjenerata tjera. Pa marë parasysh, nga banka shkollore, ju nuk keni hequr dorë ndoshta edhe nga ëndrat të tjera në këtë rast edhe profesionin e stomatologut. Profesioni, dëshira ime ka qenë të bëhem matematicien, mirë po kushtet edhe rrethonat e atëheshme, kanë diku që të marë profesionin e stomatologut. Jam nisë nga një parim që prindimi ndjerë, fjallën edhe kërkesin më të madhe ka pas gjithë që ka bënë nuk për të mbetesh njeri. Dhe kam pasen në dëshirë që atë amanetit të qojnë vend, duke ju ndihmuar, duke ju dalë ndihmë popullatës në këtë rastun e si stomatolog, për dhimbja dhamit është dhimbja me vështirë. Shumë e vërtet. Gjithsesi, ju nuk punoni si shumë stomatolog të tjerë, letemi që mund t'i gjeni edhe në për klinika private, apo jo? Ju punoni vetëm në shtetit. Vetëm publik. Vetëm në sektorin publik. Vetëm në publik, po. E kjo ndoshta edhe lidhet pak me amanetin e babait, apo jo? Absolut, po. Shumica atyne që po shihet çfarë çmime janë bënë për private, se është bërë një komercializim i madh, gjejnë shpëtim, ta quaj kushtimisht e ne, me ato kushte, me ato rrethona që i kemi, mundohem maksimalisht që t'ju vim ndim. Pa marë parasysh kush është, çfarë është dhimbja, duhet të shërohet e pastaj të mendohet për të tjerat. Sa është e vështirë me nda kohën për të shkruar, zotri Ali, e marë parasysh që jeni edhe shefi stomatologjisë në Fush Kosovë, kirurg oral, që gogja do një përgjithsie dhe ndoshta edhe një kohë, gogja të madhe duhet t'ja kushtosh profesionin këtë rast. Përveç asaj që e kam orarin strikt plot në punë. Doktori s'ka orar. Lutem, me shkrimet nuk zgjedhin kohë. Unë e shkruaj në çdo kohë, në çdo vend, çdo rrethon. Nevojitet vetëm një sinjal i vogël, një ngacmim i vogël dhe si ide ta shkruaj një rresh dy dhe pastaj e zgjeroj pastaj e kultivoj në poezi ose në shkrim tjetër. Po qa do të thëtë shkruash për juve, se të reali? Për mua do të thëtë jetë, të them kështu. E vetë mja prehje që e gjej, vetë mi shpetim ta që i në thoi za që e gjej, edhe kur jam ikzuar, edhe kur jam nervoz, edhe kur kam shumë punë, edhe kur nuk kam punë, është të marrë të shkruaj diçka. Aty e shprozi energjinë time, aty e gjej qetësinë time dhe nuk më pengon asgjë. Asë më pengën zhurma, asë më pengën asë gjithë tjetër, kur jam duke shkrujtë. Mos është kjo një shkëputje prej gjithë shka për rrë, prej botës, prej... Absolut, po. Absolut është një botë e veçantë në cilën futesh dhe je sikur në tunel. E shë vetëm dritën që dëshiron të asho është ti. Sa bukur. Flasim pak për librat. Këto janë vetëm 6 tituj të cilët kanë dalë së fundmi. Po. Mirë po t'i ke edhe tituj të tjerë që janë edhe 9 tituj për para. Libri parë ka qenë në 101 vjetë vetëmi, një titull karakteristik. Në familjen tonë, mas 101 vite ka lindë vajzë, dhe edhe librin e kam emruar në 101 vjetë vetëmi, se kemi qenë vetëm botë mashullore dhe ka qenë një djelë, të në për ne.
Pastaj kemi vazhdu me librin e dytë, është Flamuri në Gërshet, është liber me këse pjesë skenike, është liber për fëmi, unë shumicën e librave, gati shumicën i kam për fëmi, i dua shumë. Libri i tretë ka qenë Morri të doktori, është një liber për fëmi, po ashtu, është pak me humoreska. Libri i katër ja kum kushtu babet tim të ndjerë, për te i dhimbjes. Libri në... Ta shvjarëj me radhën që ose bënë. Libri i pest, vesh një moment. Libri i pest është Kokoshta, është libri me poezi për fëmi. Kjo Kokoshta në vitin 2017 është shpërblyer si libri më i mirë për fëmi nga Unioni i Shkrimtarëve Mbashkëftar. Libri 6 është Mironi ecën për sëri edhe, kjo është shpërblyer vitin 2018 si libri më i mirë, kjo është me tregim për fëmi. Libri ndoshta më i dashur i imi është libri 7, që i kushtohet një poem epike që i kushtohet plotësisht familjes Jashari. Në prekaz lindi kënga, është e përshkruar në detale vetëm në poezi. Është fundekryje libri për familjen Jashari. Pastaj vjen libri 8, është Therra me pambuk, një titull pak me pak, unë e kam quajtë aforizma ose mendime filozofike me pak spec, se pambuku dihet sa therr. Libri 9 është Buta ka ende diell, është libër karakteristikë i imi, se i ka 99 poezi të gjitha nga 5 rreshta. Në vonë është shumë vështirë të shkruash me 5 rreshta, e pastaj vinë këto, libri i 10 vjen Mrekullitë e Botës, që janë, është karakteristikë e keni përpara, është libër, ai në njërën faqe ka poezi, në tjetërën e ka një vizatim të një kafshë ose shtazë ose shpendi. Praktikisht kam fillu prej shtazëve nën toksore, mbi toksore, shpez, në vanën gjitha jam mundue, ka një dikun 36 shtazi kam përshkru, është një ndihmese vogël për nënat që kanë fëmi dvegjel, deri në moshën 8-9 vjeqare. Pasaj vjen libri që është bo i posaçëm në cepë qërami, se kam shkru, se kërë kam shkru librin me poezi për babën për te i dhimbjes, pas e shqeqoj nëna, e shqeqoj, tha, e për mua? E për nanën? Po, edhe unë kam dosht edhe pse nanën shqeqër zotit e kam e ndëgjall, kam desht ta shkru e poezin sa është ajo për zgjalli, edhe te shqeqe kam shkru edhe për nënën. Kjo, të gjitha poezit janë poezi për nënën. Pas kësajt 11-es vjen e 12-ta, që është për ty zemër, është poezi të gjithat të shkruara për dashëri, janë 120 poezi. Pas taj vjen... Po kështë zemër, zotri Ali? Pa dihet, kër jemi dvegjel nëna, pas taj martohemi gruja, pas taj mi në fëmija, në fund prap këtë jemi të gruja, se nënat shumë nuk jetojnë gjithherë. Pas taj vjen libri 13, Qupëza e Vogël, ku janë të gjitha poezi të shkruara për fëmi pak më të rritur. E 14-a vjen një liber prap është ajo me aforizma ose me mendime filozofike pak tharta. Krenohu me ndërgjegje jo me privilegje, edhe Ballinën e ka një nënshkrim i vogël e merr në qafë dikon, për një nënshkrim e bën mbret, andaj. Dhe e fundit është, ndështëta libri që i kam kushtu pak me shumë, është shkru para 2 vjetë, gati 2 vjetë, për shkoku i mjetëve materiale, nuk është bëtu Triumfi Dashurisë në Kohë Korone. Një detalj me edhonën, masë jemi në emision drejtë për drejtë, ka njëre poetëve ju vinë mendimet që janë para prietare për dëgjona, po fatë barësishtu në nuk e kam para po ajo ndeshja që pëndonë në Kroaci, unë e këtu e kam para po shumë për para se me ndohë, po e kam para po me përfundim fatlum, se kam thonë që vetëm janë plague në një fatkeqësi komunikacioni, ndërsa kur ndodhe ajo fatkeqësia patë edhe dëdekur, dhe kam di vetën shumë rana të ditë, se mu ka gosi kërën e kam kërkuet ndodhe ajo. Mirë po, kërë kam fillu me shkru, kam mendu të bëj një tragedi, një liber, një dramë tragedike, tragedie, por më vënë i kam thonë veti se në qovë se e bëja ata atëherë del që korona në mundi neve, na jena matë fortë, dhe për ata e kam bërë Triumfi Dashurisë në Kohë Korone.
Triumfi i dashurisë. Titulli shumë tema të ndryshme, kusht, le të themi edhe kushtime, dedikime, librash. Po besoj kjo. Po çdo njëra ka specifike në vetën, kohën e vet. Poezit disa janë shkruajt për një kohë pak më të gjatë, të ajo mrekullitë e botës janë shkruar dikun për një muaj e gjysë, ashtu të them. Këto të tjerat, varësisht mendimet filozofike ose krenome ndërgjegje, janë shkruar për një kohë edhe më të gjatë. Domthonë ato janë mbledhës, ato nuk mundesh me ulë edhe me shkru. Kur i dëgjoj disa që unë ulën edhe shkruaj, unë kënaqem duke buzëqesh. Shkrimi nuk e dën ulën edhe shkruaj. Shkrimi dën me nxit, mos me lënë rahat dikun e pastaj me shkruaj. Nuk zgjedh vend, nuk zgjedh hapësirë, nuk zgjedh kohë. Në çka do të qoftë. Përpara janë kanë mytën, më kanë pa bë një thes letra, tash me këtë farnëtesin në telefon është shumë e lehtë edhe pi rujna, edhe pi permisojna, edhe pi po shumë anë. Kjo është një mundësi për mësme e humbe dhe e pak më herët. Pse të dëgjosh atë për një herë? Na sqego pak, na tregu pak. Unë kam pas qëllimin ti botoj 3. Po. Aq kisha mjete se me rrugën time unë do të mi shkolluaj 3 studenta, vetë familjen me mbajt. Mirë po, fatbarësisht u paraqiten në realitet dolën 3 sponsorë që më ofruan ka pak mjete, më ndihmuan dhe ndeshta që ata të më spresin të ti bëj edhe 3 libra, masi për botim kam edhe shumë, po deri në ditë më të mira presim. Edhe shumë sa? Sa? Po në qovë se kisha posën mjete për edhe një 30 ose 40 libra bukur trasha, do të kisha material. I kam 3 romane duke i shkru, njëni do të del nuk shkon larg vitin tjetër, ma mërmehet se unë të thash jam shkrimtar që i dua shumë fëmijët dhe shkruaj për fëmijë, është mas vështirë me shkru, po unë shkruaj, ku e kam paraqit dashurinë e fëmijëve me kafshët, se fëmijët i duan shumë kafshët. Në realitet, në atë roman e kam përfshirë atë Ariun e Prizrenit që u përmente, po e kam përfshirë atë në aspekte negative, ndoshta të tjera në pozitiv, po lidhja e fëmijëve me te. Një roman tjetër e kam pak më specifik për luftën, dy fytyrat e një lufte. Romani i tretë që do të jetë shumë i gjerë dhe inshallah kam jetë me e përfundu, do të jetë shumë i gjerë, se përfshin një periudikun mbi 200 vjeçare të familjes time, rënjet. E për këso me poezi e kësi tjera, kam jashtëzakonisht shumë që po të përmblidhen gjithat në liber, ndale jashtëzakonisht shumë. Jashtëzakonisht shumë. Vendi jonë ka shumë parregullsi, ka shumë mangësi e gjithçka tjetër, po sa mendon që le të themi po mungon për krahja e institucioneve në këtë rast kundrejt. Absolut, unë duhet me falendëru në dy librat e para kam pas ndihmës nga kuvendi komunal me një shumë simbolike. Ma nuk kam pas përveç këtyre 3 sponsorëve, janë fëmijët e mi, i falenderoj Dori Jusuf Hoxhën edhe Syl Magjerën që me pak mjetë më kanë ndihmu. Nga instanca tjera nuk kam pasën ndihmë, po të kishtë ndihmë, a i do të ishte një stimul. Unë nuk kam botuar për me përfitu, se deri sot nuk kam shitur libra. Në mëna që sa i kam botuar, kam pas dëshirën mja dhe dhonën, ose edhe në qofë se i qesën shitje tash nuk kërkoj me u pagu e sa shkrum këtu që kanë ata që i bëtojnë me i shit ato shtepijat bëtu, se po në veç sa më kushtën me bëtu, aq më mjafton sa me nxerë mjetet që me bëtu tjetër. Nuk mendoj tjetoj nga libra. Sepse e bën me pasion, apo jo? Urdo? E bën me pasion, apo jo? Absolut po, absolut. Atë flasim për këtë. E përzgjodha këtë, me qenë se e pata dhe më ofë. Cilë ndo? Pse krenohu me ndërgjegje e jo me privilegje? Unë thash atje që prindi ka thonë, bitë gjitha të mbetesh njeri. Që ose ki ndërgjegjen e pasër gjitha gjë e ki je para vetës, para zotit dhe para shëqërisë. Në që ose, ta që i në thëveza korruptuhesh, se në po guzej dhe me fullë. Jo të lutëm. Atë herë e ki kukën poshtë, jetë për herë i strukur, për herë përët me vesh në krah, mos për të raket dikush. Këto që ke shkruar, këto aforizma, gjithmon kanë një të vërtet brenda tyra, apo jo? 99.9%. Sepse një për tyre, thëtë, në gjdo histori ka nga një trahti. Absolut. Gjdo histori me rëndash këshyre njërzore, ndash dashëris, ndash qëfare dush, në fundin e sajmë shefe dikur një gabim. Ka diçka, një gabim që ka. Gjdo kun ka. A të lexojmë edhe një tjetër?
Së shtërblem atë... I vetmuar mbetesh, kur të tjerët s'kan më interes prej teje. Nuk ka nevoj për fjala. Pa, në momentin që u arfrova, shukti kuptova çfarë janë. Dere atër marrëhe në shpinën, si e ponë që s'ka mu, popli thetë sa pota qura që rona, pota mi që e rona, pas ta i zdiku me të. Kur s'ke dignitet, je i zbrazët për jetë. Absolut. Sa kot është dasht me shkrujt këtë libër? Këtu janë në libërën e parë që thash thera me pambuk, janë përshi pej 2000 bytës tretës deri dikun ka 2010-2012, a keq aty dikun është 2012-2013 deri tash. Kam edhe të tjera, po më dukte që po ngarkuhet pak tepër, se libërën e parë i kam pas 362 mendime, simbolik, se ka njerë e shkruj me simbolika që e thash, 362 dit i kam pune. 2 dit bajram parat edhe për 28 në ndorë së punaj, së shkruaj. Kam të lira. I ke të lira. Simbolike. Simbolike, pse jo. Me gjas, poezia të flanë më shumë të në zemër? Apo nuk mund ta? Së fundit kam pëllu edhe me tregime. Po. Së fundit para. Një jave kam pëllu të shkruj në forme mare, për them të regime në forme mare, për kohen studentore, për demonstratat, për që janë 100% reale, po që i kam emërtu e jo në emën tim, për në emën të tjerve, njërë që me i paracit amo original që shë janë, pa e kujvoke. Pse kësë gjithë të shkruash më shumë për fëmijët? Pse e kemë ma përqiti? Vetëpit janë fëmijët që dashurin që ju ofron të akthejnë dë fishë. Edhe pa kushte. Absolut, pa gjithat. Ata jenë mrekullia botës. Per atë arsye kam qujtë dhe mrekullia. Përmende pak më herët që je babai tre fëmijëve? Po. Tre fëmijë të cilët? E kam dy vajza abetarë në Shqiponjën. Abetarja ka lindë mas 101 vjetë, të nesë kemi pas vajzë në Shve, Shqiponjën edhe djallin Zgjimin. Dhe kjo 101 vjetë, po mduko që ka qenë baja geni kohë që... E keni kërkuar, a? Absolut, krejt familje. Pranda edhe libri ka rrjet nga kjo. Absolut, për atë arsye, ka 101 vjetë vetëmi. Po besoj, është bo feste mave. Absolut, po krejt familje. Nuk kemi ditur të sielemi me vajza se jemi rriten gjithë në ambjend veç mashullor. Interesante historia. Do në jabësh një mesaj sot për gjithë rinin që po në shohin, se ndoshta vetëm shpresa është të rinia. Për të bodi shka matë mirë, qoftë për vendin tonë, qoftë për letëzimin, qoftë për shkrimin, për gjithë shka? Që që në njësëna nga dhepra madhe Hasan Prishtinës, që gjithë gjë e ka dhenë për atë dhe, jo për vete. Dhe rinian që se mendojnë vetëm të përfitojnë, vetëm të pasërohen, vetëm të jetojnë, asgjë nuk e vynë jeta kur të bojnë një mosh, kur të shojnë se atë dhe u povuanë. Na ende jemi në luft, dikush me ndonë që është kry lufta. Nuk do të thëtë luft veç me plëm, luft veç me pushk. Është luft edhe për me zhvillu vendin, për me mërin në shkencë, na i kemi gjitha kushtet, gjitha mundësit, mërinit të në ska, na dohet vetëm pak më shumë neve, me pak më shumë përvoj me i kanalizu, dhe besa dohet edhe korupcionit mja ku të rojtë. Kush përmendën që po ljunë rralë shumë, të saj përket edhe korupcionit, po edhe shumë në gjana tjera që po më promovohen gjitha ndekë? Në gjithë herë e fajsoj mas fari vetën. Arsia, në që ose unë e di që dikush është, pse nuk e marrë atë guzimin që me denuncu. Dhe gjithë herë presën pe dytit, tretit, dhe qatë herë kër e thejna në qatë akull që e bojna zemër gurje dhe veprojna ku dohet me një amër që duket drita në tunel. Apo lezojmë diçka? Apo në lezojmë diçka nësë ndoshta... Unë deshta me lezu një poezi se neve shqiptarve në mungën, që ose banë pe telefonit, neve në mungën shumë, po mas shumë të që në mungën është në falë. Fjallë në falë? Po, dhe për që atë arsye, një poezi e shkërur jo for mëti që kërkoj falje prej disa kategorive, ti që ujashtu dhe do të shvizoj rastin për mes televizionit ju kërkoj falje. Me falë të them ty dëshmor që zdita të shmoj gjakun. Me falë të them ty punëtor që zdita të shmoj djersen.
Me fal të them ty prindim që zdita tashmë i vuajtjen. Me fal të them ty fëmi që zdita tashmë i lirin. Me fal të them o Zot që zdita tashmë i jetën. Të falenderoj shumë. Mirëqofsh. Për këto fjalë. Ishte kënaqësi të të kemi në studio, ishte kënaqësi të të ndëgjojmë edhe për historinë tënde, edhe për gjitha këto, apo shpresoj që të keni shëndet, të përfundoni gjitha ato libra që vetëse jeni duke i shkruar. E mbi gjitha, ju uroj shumë suksese. Ju falënderimi ju ta kanë juve, po ta kënaqësin, nuk e di sa arritu me shtjellu, po mendeva merr që shumë shpejt do të shihemi me pa, një tuf tjetër të librash. Pa tjetër, e pse jo të presim gjithmonë këtu në studio. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Ishte kënaqësi. Këto libra do t'ja japi juve. Faleminderit.